Sot është ditë tregu në Tetovë. Jemi këtu në tregun e gjelbër të qytetit, ku shesin dhe blejnë shqiptarë dhe maqedonas. Po çfarë mendojnë të dyja palët për njëri-tjetrin dhe për luftën? Ne znajeme pukat, ko puka, ne znajeme mi, gledame, slušame, a tamo ne gledame ko je što je. Ajo tregon thotë se ne nuk e dimë se kush gjun dhe kundër kujt gjun, por e dimë thotë se gjuhet diçka dhe situata nuk është se si duhet. Vetëm dëgjojmë se çka bëhet lart. Edhe na nuk e dimë se çka po bëhet nalt. Këto që shet ti i blejnë dhe shqiptarët dhe maqedonasit apo bëjnë dallim që ty blejnë vetëm maqedonasit? Ovje što vi prodavate, da li kupovat i albancit i turcit i maqedonasit? Të gjithë blejnë së bashku, pa pa dallim nga se çfarë nacionaliteti janë, edhe shqiptarët, edhe maqedonët edhe turqit. Ние сме овде, заедно живееме и заедно ќе продолжиме пак да живееме. Na nuk kemi se çka të mendojmë, na kemi jetuar dhe jetojmë së bashku, edhe do të duhet të jetojmë edhe më tej së bashku. Ние сме секој пат заедно на пазар, луѓето си купуваат. Çdo herë jemi së bashku në treg, të gjithë njerëzit blejnë nga njëri tjetri. Problem nema nikako. Problem nuk ka pas asnjëherë. Këtu bash në Tetovë, luftën e bën qeveria, jo as popullsi shqiptar as. Por ata që kanë dalë nalt ata kërkojnë të drejtat e popullit shqiptar në Maqedoni. Të drejtat do me thënë të ndrohet statusi dhe sa të kanë sa të kenë të drejta maqedonasit, po ashtu edhe shqiptarët të kenë të drejtë, se ne jemi një popull me shumicë. 29 godina sam Thotë se është i lindur në vitin 1929. Ja živim i kako sam živeo pred 20 godina i den deneska. Ka, kam jetuar me, mendoj mendon në shqiptarët si ashtu si para 20 vjetëve edhe tani jeton. Ja kao dete su njih su čuvao stoka, su pasao i oni su mene. Së bashku kanë ruajtur bagëtinë edhe bujqësinë me shqiptarët, edhe ata me këtë. I niko ne može mene da mi dokaže da ne može da živim ja su njih ili oni su mene. Dhe asnjë nuk mund të tregon se nuk mund të jetohet njëri me tjetrin bashkë. Ova što pravi neko i to je van, kako da ti kažem, složiteljstvo. Što ne Këtë sme që da e bën živi sa- dikush to ne është sa naši ljudi. jashtë asaj që duhet të jetojmë bashkë. Do сега се живеело, ние smo se smatrali kako jedna ista nacija Deri sa tani komšijete. eh, kemi jetuar së bashku dhe kemi konsideruar se jemi një komb së së bashku, pa marrë parasysh se kush ka qenë. A сега lično ne znamo, se prašujemo među sebe i od Dhe tani pyesim njëri tjetrin i našite što se zbiva. se çka po ndodh tani. Da napuštim ne mislim. Të largohem prej këtu nuk mendoj. Ja smatram дека треба да се живее како што smo живееле. Unë mendoj se duhet të jetohet siç është jetuar edhe më përpara. Edan je Bog, bilo za jedni, bilo za Zoti drugi. është një, edhe për njërët palë edhe për tjetrën palë. Çfarë mendoni ju për këtë luftë që po bëhet në Tetovë? Po, çfarë mendoj? Sa mirë as për ne as për ata. Konkret në me u tregu drejt. Nuk dini fare ç'po ndodh për luftën? S'di ku dile. Jo, unë nuk do të iki nga Tetova dhe do të ri në, va, në shtëpinë time. Nuk dua të iki nga nga shtëpia ime, pra Po ti, shpirt, vete në shkollë ti? Shkon në shkollë? Da. Po, po. Pse më thua da? Si thuhet shkoj në shkollë? Shkoj në shkollë, më mësoj. Po mirë, sot nuk e vajtur në shkollë. Mm, Jam shele shkolla. Janë mbyllur shkollat, ë? Këtu do të ri, se këtu kam lind, edhe këtu do të vdes. Kam përshtypjen se ky është një mlef i mbledhur vite me radhë dhe ne brenda këtyre 10 viteve të demokracisë kemi bë me qindra mitingje, tubime, referendume, e kush e di se qa nuk kemi bë tjetër. Vetëm me të vetmin qëllim për t'i realizu eh, disa të drejta të natyrshme që na takojnë. Dhe qeveria maqedone ka qenë e shurdhër. Politikanët shqiptar të Maqedonisë mbeten pika e vetme e referimit të gazetarëve të huaj e vendas, edhe pse as Arbër Xhaferi, as Imer Ymeraj, madje as Kastriota Gjireka nuk pranojnë të kenë kurfar lidhje e kontroll te ushtria çlirimtare kombëtare. Lideri i ngahershëm i Partisë Demokratike Xhaferi kërkon në konferencat e tij të braktisen pozicionet dhe të mbrohen interesat e shqiptarëve, dukshëm në rrezik. Megjithatë, ai nuk nxiton t'i epitetojë keq, ata që preferon t'i quajë thjesht idealistë të painformuar. Kryetari i Partisë për Prosperitet Demokratik, Ymeraj, gjithashtu flet vetëm për dialog, ku pjesë dhe faktor quan edhe veten. Ndërsa, Kastriot Haxhireka, kryetari i partisë së krijuar rastësisht vetëm 3 ditë para shpërthimit të luftës, sërish nuk pranon të ketë lidhje me ushtrinë çlirimtare. Përveç se për dialog, ai flet edhe për kantonizim të Maqedonisë. Megjithatë, njerëz brenda këtyre partive flasin edhe për gjasa kontaktesh me pjesëtarë të UÇK-së. Ata thonë për t'i zbutur dhe kthyer në dialog, por ku i dihet, pse jo, edhe për t'i përdorur.